Egli Proga humbi jetën pak ditë më parë për shkak të dhunës brutale që 29 vjeçari Denis Meçe ushtroi ndaj tij. 42 vjeçari baba i dy fëmijëve u la për më shumë se 30 minuta i plagosur në rrugë në pritje të ambulancës. Familjarët e të ndirit akuzojnë policinë dhe ambulancën për vdekjen e tij, dhe kjo jo pa të drejtë. Si fillim, policia ishte e para që u mundua të trajtojnë ngjarjen e rëndë si diçka normale, dhe i vuri 42 vjeçari damkën e një pianeci që nuk i mbajnë këmbët, dhe razohet vend e pa vend. Efektivët e policisë nuk raportuan ngjarjen e vërtet duke i dhënë mundësi vrasës si Denis Meçe, të rratisej për disa orë të mira. Ndërkohë që ambulanca vonoi mbi 30 minuta për të mbritur në vend ngjarje, që është 300 metër larg spitalit. Qytetarët pogradecar kanë treguar për redaksin tonë se ambulanca e spitalit të Pogradeci që drejtohen nga Erjon Thëngjilli, kryetari Partisë Socialiste në këtë qytet, bëri lojra fjalësh kur e telefonuan për Eglin dhe jo vetëm. Sipas tyre, ambulanca e spitalit u vonua qëllimisht të shturnën dhe sikur të mos mjaftonte kjo, efektivët e policisë në vend ngjarje nuk lejuan familjarët që të transportonin 42 vjeçarin në spital me mjetet e tyre. Por përveç vonesës në mbritjen e ambulancës, Erjon Thëngjilli po sigurohet që familjarët e Eglit të mos kenë në duar certifikatën e vdekjes së tij, dhe pse kanë kaluar 3 ditë që nga ngjarja e rëndë. Këto vendime të Thëngjillit njëri pas tjetrit shpjegojnë më së miri kapjen e shërbimit shëndetësor nga pushteti dhe paratë. Duke ditur se daja e Denisit, socialisti Walter Gora është një emër i njohur dhe me pushtet në qytetin e Pogradecit, nuk është as pak çudi që Thëngjilli i ketë bërë qokën, ashtu siç Elton Halili, drejtori i komisariatit, ja bëri i pari duke fshehur ngjarjen e vërtetë. E po pas hetimeve për komisariatin e Pogradecit, me të qerallën ta ketë edhe kryetari Erjoni.